politologu Alban Daci dhe eksperti i sigurisë Faik Bashë do të jetë me mua në një lidhje direkte në këtë moment për të diskutuar pikërisht rreth mbërritjes së azilantëve të parë në portin e Shëngjinit, por gjithashtu edhe rreth çeljes së negociatave për grup kapitullin e parë me Bashkimin Evropian e në fund do të diskutojmë edhe në lidhje me aksionin opozitar. Zoti Basha, ndjes. Mirë se vini në Breaking. Mirë se u gjeta. Do ta nisim me marrëveshjen ndërmjet kryeministrit Rama dhe kryeministrit italiane Giorgia Meloni, e cila do të finalizohet sot me ardhjen e azilantëve të parë. 16 azil kërkuesit e parë nga Bangladeshi dhe Egjipti do të kanë bërritur tashmë në portin e Shëngjinit dhe pritet që të transportohen në kampin e Gjadrit. Do doja një koment, duke qenë se kjo marrëveshje është shoqëruar me debate të forta, me reagime të shumta, edhe opozita italiane madje ka reaguar dhe ka kundërshtuar këtë marrëveshje pasi e cilëson si tepër të kushtueshme, janë harxuar miliona, një shifër maramendse edhe për anijen e parë që ka sjell vetëm 16 emigrant në brigjet shqiptare. Po, shiko, opozita italiane faktikisht ka qenë tepër e ashpër me këtë lloj marrëveshje, e cila në fund të fundit Italia është përveç kostos që ka shumë të lartë, nga ana tjetër është përfituese ndryshe nga Shqipëria, e cila është totalisht e humbur, qoftë kjo edhe po llogarisësh vetëm çështjen e miqësisë me Italinë. Por për ta nisur tek dita e sotme dhe tek kostoja dhe tek ajo çfarë është bërë deri tani dhe ajo çfarë ne kemi parë, opozita italiane ka ngritur një shqetësim sepse deri tani kostoja e ndërtimit, kostoja që është parashikuar të shpenzohet për këtë kamp është diku ke 800 milion euro, një shumë jashtëzakonisht e madhe për një kamp që do të mbajë për një vit 36.000 persona. Sot për shembull Ania ka përshkruar një distancë për 1200 miljesh ku ka patur vetëm 16 persona në bord, ndërkohë kjo është një anije e cila ka një personel prej 80 vetash dhe ka një kapacitet prej 200 vetash. Imagjino tani se çfarë lloj kostoja është vetëm fillimi i kësaj, pas për mos me vazhduar se si do vazhdoi kostoja ku gjithë proceset gjyqësore, gjithë punojësit që kanë ardhur dhe do qëndrojnë në kamp apo që do jetë ndryshimi i tyre her pas here sipas turneve apo sipas programit që është parashikuar për të trajnuar, trajtuar dhe për të marrë deri në skualifikimin atyre që nuk do të arrijnë dot të përfitojnë statusin e azilantit dhe atyre që do ta marrin të status. Përfshirë këtu dhe veprimet e gjykatave. Pra është një kosto jashtëzakonisht e lartë dhe me drejtë opozita ose faktori që është kundër kësaj marrëveshje në Itali ka ngritur zërin dhe ka ardhur dhe disa herë këtu brenda afër kampit në kamp dhe në kohën që Meloni ishte për vizitë në kampin e Gjadrit. Kështu që për sa i përket procesit italian, për sa i përket Shqipërisë, sigurisht që kemi të bëjmë ashtu siç edhe ju e nisët këtë komunikim me një marrëveshje ndërmjet Ramës dhe qeverisë së Italisë dhe kjo faktikisht lën shumë lën shumë pikë pyetje pasi çfarë marrëveshje është kjo? Si do funksionojë? Kemi dhënë një pjesë të territorit me qira ne shtetit italian që do e menaxhoj, apo ne tashmë kemi shkëputur një pjesë të territorit të Shqipërisë dhe ja kemi bashkangjitur Italisë. Kjo i ngjan më shumë kësaj të dytës, pasi çdo gjë që do funksionoj është në kushtetutën dhe në ligjet e Italisë. Pra ne nuk kemi një vend të dëlëshuar me qira për ta përdorur nga Italia, por ne kemi një vend i cili do menaxhohet dhe është në juridiksionin e legjislacionin italian. Kjo pasi çdo gjë që veprohet brenda kampit ka të bëjë e gjitha me Italinë dhe ne nuk kemi më asnjë lloj të drejtë mbi këtë territor. Kjo është pjesa e parë e rrezikut që vjen për ne. Pjesa e dytë është në çështjen e sigurisë. 36.000 janë ato të cilët do e përshkojnë të kamp për një vit, që bie 3600 në një muaj, sa të aftë do jenë trupat të cilat
do të menaxhojnë brenda këtij kampi, si do menaxhohet, a do ketë mundësi dhe a është e mundur që persona të cilët nuk do përfitojnë nga kërkesa për azil brenda shteteve të Bashkimit Evropian, a do ketë mundësi këto të arratisen, si do procedohet me këto njerëz të cilët do dalin jashtë kampit dhe që në daljen jashtë kampit tashmë ato kanë kryer një vepër penale, por për mos me zgjatur më shumë që ato janë njerëz të cilët kërkojnë të largohen drejt Bashkimit Evropian dhe tentativat dhe mundësitë grupe shqiptare tashmë janë të afta dhe kanë treguar që kanë mundur të bëjnë transportin e emigrantëve të palishëm nga kufiri me Greqinë drejt kufirit në Malin e Zi, kështu që rrugët janë gati, grupet kriminale janë gati, janë me duar të hapur për të pritur dhe për të parë se si do funksionoj dhe se çfarë hapësira është ato do të kryojnë për ta kryer edhe këtë aktivitet kriminal. Sa e aftë është policia, sa e aftë është policia jon për të menaxhuar këtë lloj veprimtarie kriminale që do të shtohet zonës së Lezhës, a është e aftë policia lokale për ta menaxhuar këtë lloj aktiviteti? Si është parashikuar, asnjë lloj informacioni nuk kanë këtë drejtim. Nuk mjafton vetëm dëshira e mirë për t'i bërë nder Italisë, pasi nëse ne nuk kemi parashikuar gjitha këto problemet e tjera, atëherë ne i kemi shtuar një rrezik sigurisë tonë. Do doja të kaloja pak edhe tek zoti Daci. Besoj dëgjuat edhe zotin Basha. Ju si e shihni këtë marrëveshje, duke qenë se nuk kemi patur mundësi ta diskutojmë më herët, dhe mbi të gjitha zhurmën që ka shkaktuar lidhja e kësaj marrëveshje, sigurisht që ka shprehur dëshirën edhe kryeministri britanik për të lidhur një marrëveshje të tillë, por edhe Gjermania her pas here ka hedhur fjalë, pavarësisht se ka hasur në kundërshti të forta të kryeministrit shqiptar, i cili ka deklaruar që kjo marrëveshje është lidhur vetëm me Italinë, pasi kishim një borxh të madh ndaj këtij shteti dhe nuk do të ndodhë me asnjë vend tjetër. Atëherë, unë bëj pjesë të parët vetme që e kam trajtuar çështën e kampit të refugjatëve në Shqipëri, dhe kjo lidhet faktin që njoh mirë jurisdikcionin italian dhe që jetoj në Itali, pavarësisht se për këtë çështje kanë folur persona të cilët jetojnë në Shqipëri dhe nuk kanë asnjë lloj informacioni minimal lidhje me ligjet e imigracionit apo të azil kërkimit në Itali. Megjithatë, kjo është një çështje tjetër. Përse për këtë çështje së sigurisë, unë mendoj që nuk është problemi këtë rast as pak çështje sigurisë, sepse vetë kampi është i bërë në mënyrë tillë që në thojza madje disa gazetarë kanë edhe një pjesë opozitës se kanë krahasuar me Guantanamo, pra do thotë që është pothuajse e pamundur që ta rrëfisësh nga ajo strukture. Gjithsesi, jashtë kësaj strukture është kompetencë e policisë shqiptare. Unë kam kritikuar dhe e kam të kritikuar dhe kushtarisht të vërtet faktin që është herë parë që ne aplikojmë ekstraterritorialitetin. Tashmë nuk kemi çfarë themi, sepse gjykata kushtetuese ka dhënë një vendim, edhe pse ndoshta nuk jam plotësisht dakord për një vendim të tillë, por kjo është po tashmë një fakt, pra nuk kemi sepse ta diskutojmë ekstraterritorialitetin, por është rast i parë dhe unikal që jashtë normativave kushtetuese dhe rastet konkrete kur jepet ekstraterritoriali, që jepet për një kamp refugjatësh, është rasti i gjatrit. Kjo marrëveshje ka disa lloj problematika shumë serioze, cilat trajtohen nga opozita italiane, e cila ka një linjë të caktuar politike kundrejt emigrantëve, pra nuk e bën vetëm për arsye politike, pa është koherente në qëndrimet e saj. Është për dobishmërinë e emigrantëve, mos paragjykimin, mos prejudicin, normativat cilat dhe t'jeshin diskriminuese, cilat dhe tjera t'ja më ratë. Por gjithsesi, kemi edhe një realitet tjetër, kemi realitetin e shoqërisë italiane, intelektualet, cilat nuk janë plotësisht dakord me këtë lloj marrëveshje. Kemi një vendim të gjykatës europiane, e cila në thelbe dëmton shumë të marrëveshje, që ka të bëjë me interpretimin e vendeve të sigurta, sepse Italia e ka interpretuar që ka vende që janë pjesërisht të sigurta dhe jo pjesërisht të pasigurta, por Bashkimi Evropian dhe gjykata europiane ka thënë o është i sigurt që vend ose është i pasigurt. Dhe pikërisht emigrantët që vinë në Shqipëri bëjnë pjesë tek vendet e konsiderata të pasigurta.
Teorikisht, me marrëveshjen që ka bërë Italia me Shqipërinë, ata nuk do të vinë fare në Shqipëri. Dhe goditjen e parë, kjo marrëveshje do ta marrë në vendimet e para të gjykatës së Romës kur të mbledh kërkesat e para për azil. E dyta ka këndvështrimin e Kosovës, siç e tha edhe zotëria më parë. Vetëm udhtimi i këtyre 16 personave, pavarësisht se ideja është që ajo është një anije ushtarake që është gjithmonë në patrullim, vetëm udhtimi i tyre për të ardhur në Gjadër ose në Lezhë është rreth 18.000 euro. Dhe problemi nuk është vetëm Kosoja, e cila është sipas prologaritjeve të ekspertëve të opozitës ose të opozitës së Alianës rreth 800 milion euro, kurse vetë qeveria aludon deri tani në 600 sa milion euro, por problemi është që kjo marrëveshje në vetvete nuk e zgjidh problemin e emigracionit. Pse nuk e zgjidh? Atëherë, Italia ka menduar që do bëj procedura të përshpejtuara të verifikimit të statusit të azilantit. Në të gjitha precedentet italiane dhe europiane, e dim shumë mirë që procedurat të tilla minimalisht janë 6 muaj, maksimalisht janë 10 vite, 2 vjet, 3 vjet. Dhe brenda 28 ditëve, nëse autoritetet italiane nuk japin përgjigje për një kërkesë të një qytetari të botës që e ka bërë në anije fillimisht identifikimin, sepse anija është suverenitet italian me flamur dhe pastaj është ankuruar në Shëngjin, a i duhet rikthehet në Itali, pra nuk mund deportohet. Dhe nëse këto të rikthehen përsëri në Itali, kush është pra zgjidhja? Nuk zgjidh asgjë. Dhe mbështetësit e Melonit dhe Meloni, e cila është një lider populiste, që ka fituar zgjedhjet edhe bi populizmin e rrezikut të emigracionit klandestin, duhet gjente një zgjidhje që si zbën për këtë çështje, dhe zgjidhja në thojza që e justifikon partia Melonit është që duke i dërguar ne disa emigrant në Shqipëri, në këtë lloj mënyre frenojmë trafikun e qenieve njerëzore nga Afrika, sepse ata që marrin para për të sjellur klandestinët në Itali, nuk do t'i marrin dot më këto para për të sjellur në Itali, sepse do t'i dërgojmë ne në Shqipëri. Por as kjo nuk është e vërtetë. Sepse në Shqipëri do dërgohen ato pak klandestin që kapën në ujëra ndërkombëtare me barka. Po sa të tjerë arrin që të shkojnë në brigjet italiane, po identifikuar fare nga marina italiane. Pra është një përqitje vogla që identifikohet dhe mund ndërkohet në Shqipëri. Pjesa tjetër është e pa identifikueshme. Problemi i tretë dhe i dytit, njëtën kohë është çështja juridike. Është spekuluar me von der Leyen se ka konsideruar një model. E para një bashkim evropian nuk ka thënë asnjë rast që model marrëveshja Giorgia Meloni dhe Ramën është një marrëveshje që do të shtrihet dhe do të aplikohet edhe për vendet e tjera të bashkimit evropian. E dyta sot La Repubblica të citon një deklaratë të bashkimit evropian që thotë një marrëveshje e tillë nuk është në përputhje me normat e bashkimit evropian, sidomos me normat e azil kërkuesit dhe të drejtave të njeriu. Pra kemi një Po, mund ta kthejmë dhe në bashk bisedim. Po, ka një ndërhyrje nga zoti Bash apo? Dje ka patur një deklaratë nga presidenti i Komisionit Evropian që ka thënë që kjo është një marrëveshje jashtëzakonisht e mirë dhe një mundësi që vendet e Bashkimit Evropian ta shikojnë këtë si një mundësi të artë për t'i dërguar Po e ka thënë shprehnisht, unë e kam dëgjuar në media, unë s'kam patur komunikim zyrtar me të, po ajo çfarë është interpretuar dhe çfarë kemi parë në media është kjo. Që kjo është një marrëveshje që ka lidhur kryeministri i Shqipërisë me qeverinë italiane, është një marrëveshje e cila do zgjidhë problemin e dyndjes së emigrantëve në brigjet e shteteve të Bashkimit Evropian dhe gjetja e kësaj zgjidhje është jashtëzakonisht e mirë dhe vendet e Bashkimit Evropian duhet të shikojnë mundësinë që këtë lloj marrëveshje ta shtrinë me vendet që nuk janë jashtë Bashkimit Evropian për t'i pritur këto emigrantë. Dhe ky është një rrezik që unë doja ta ftoja përsëri që i shtohet Shqipërisë pasi ne kemi dy rreziqe. Jo ta mbaroj edhe pastaj që ta bëjmë pak edhe kohën. Okej, pastaj ato që ke për të thënë thuaj, po që jo pati një ndërhyrje në lidhje me deklaratat e ditës së djeshme, ndërkohë që zoti Daci thotë që nuk është kështu. Në faqen 14 të Republikës sot Brukseli ndalon emigracionin në Shqipëri. Është ilegal dhe nuk është një model për Bashkimin Evropian. Pra zotëri, po jo nuk kjo ore marrë dëgjojmë diçka se gazetat nuk janë institucione.
më kupton, gazetat nuk janë institucione, institucione është parlamenti i bashkimit evropian, presidenti, këshilltarët janë ato të cilët marrin, i kanë vendim marrjen dhe orientojnë politikat. Gazetat europiane shkruajnë për Shqipërinë që është mbytur në kanabis, që është mbytur në krim, në korrupsion, por një nga ato generalisi që përfaqësonte institucionet administrative italiane thoshte që është eliminuar në masën 99%. Pra kemi të bëjmë me atë çfarë thot gazeta, me atë çfarë thon. Pra po jo, për të klarë të bashkimit evropian nuk e thot gazeta. Gazeta ka cituar, siç po. Gazeta ka cituar, ndërsa unë po citoj titullarin e bashkimit evropian, që ka thënë një molar se dje. Një sekund. Atëherë, problemi kryesor dhe problemi më i rëndësishëm i normativës së bashkimit evropian për azilet është riadhësimi i forcuar ose i detyruar. Dhe zëdhënësi për çështjet e imigracionit ka thënë që marrëveshja Edi Rama Meloni është një marrëveshje eksperimentale dhe nuk kemi hapur asnjëherë iden që kjo marrëveshje do të shtrihet dhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian dhe të jetë një model për Bashkimin Evropian. Kjo. E dyta. Çfarë do të ndodhë dje? Po ta mbarojmë të lutem. E dyta, mund të thoj çfarë të doj von der Leyen, por atë që e thot në mënyrë përfundimtare për çështjen konkrete është gjykata e drejtave të njeriu. Po pra, gjukat... atë që thot zëvendësi i zëvendës këshilltarit vend lan që nga më rëndësishme se ajo që thot po them apo jo. Kupton? Të që mos t'i japim publiku gjëra që si meriton publiku. Jo, si qarë po them, po them gjë tjetër, po ti nuk po e kupton. Po them, që më vatel vajen, më të toj qarë imagino që se kuptoj unë, qarë do kuptojnë tjerën. Orea, e vjef legislacionin italian për shërshet e migracionit ti? Po, përsa ko ti flet për sigurin brenda kampit që jetë garanti se nuk ka ratisje, unë e njo më mirë se ti, se unë jam ekspert sigurie, unë njo gjitha mënyrat vojtë dhe se si funcionojnë burgje, ti flet për sigurin dhe jetë garanti që nuk ka ratisje të asë njëri, se kështu ka thënë një gazet, ndërsa unë që e njo, më thua njërës që nuk marrin vesh nga këto, tani, pra taj që ne t'jabim opinionet tona... Po kupto si qarë po themë. Po s'po të kuptoj se që ti vetë nuk je i qartë se çfarë po thua, prandaj nuk po të kuptoj dhe po mundohem të orientoj. A dhe ta mbarojmë mendimin Albani e më pas përfshiu Faik, lutem. Po Albani. Po thoja diçka tjetër Fiori. Po thoja që von der Leyen mund të thotë çfarë të duash, çfarë të doj. Von der Leyen ka një funksion politik, ekzekutues. Por opinioni përfundimtar i detyrueshëm për të gjithë vendet e Bashkimit Evropian për çështjet e imigracionit dhe të azilit është gjykata evropiane. Dhe gjykata evropiane e ka goditur këtë marrëveshje me deklaratën e 4 tetorit, sepse ka interpretuar konceptin e një vendi të sigurt dhe një vendi të pasigurt. Pra, ka thënë që nuk mund të ketë një vend pjesërisht të sigurt. Por ka një vend, ose të sigurt, ose të pasigurt. Dhe këtu është debati pastaj në lidhje me kostet të mëdha që ka bërë qeveria italiane, nëse ja vlen barra qiran, sepse do të ulet numri i vendeve të mundshme të emigrantëve ose të klandestinëve që merren në ura ndërkombëtare që mund të dërgohen në Shqipëri. Pra, kemi një investim dhe nuk e dim se sa do të jenë kapacitetet reale të klandestinëve që do të dërgohen në Shqipëri. Këtë po them. Dhe nuk kam asnjë lloj debati me zotrin, nuk kuptoj sepse bën debat. Nuk kam debat me të. Edhe po jo, ajo që është kam, edhe unë s'kam debat, po unë kam debat me çështjen se si e trajton. Ky është debati, se unë s'kam debat me ju. Por ne po flasim për politikat e Bashkimit Evropian dhe politikat e Bashkimit Evropian deri tani paktën përfaqësuesit që janë atje kompetent ekzekutiv, siç është dhe von der Leyen, ka thënë dje konkretisht që marrëveshja e bërë mes Ramës dhe qeverisë italiane është një marrëveshje suksesi. Vendet e Bashkimit Evropian duhet ta shikojnë këtë marrëveshje për të parë mundësinë që të gjithë emigrantët që kapen në ujërat ndërkombëtare të shkojnë në vendet e treta, dhe në vendet jashtë Bashkimit Evropian, fal. Dhe ta mbaroj dhe unë edhe me gjë se ku e kam, edhe pastaj fol edhe ti. Ju thoni që gjykata evropiane ka thënë që kjo marrëveshje në kapitullin 4, në 4 tetor, ka thënë që nuk e ka përcaktuar kush është vendi i sigurt apo vendi i pasigurt. Jo, pra nuk është ndarë. Por kjo vendim që ka marrë gjykata e kanë ditë të sigurt.
Nuk është se ka përcaktuar. Po pra, po jam dakord, nuk kam ndonjë replik për këtë pjesë. Por për replikën e kam këtu. Vendimi i kësaj gjykate ka reflektuar tek vendimi i qeverisë italiane? Është penguar vazhdimi i kësaj apo vazhdon kampi dhe merret se sot kanë ardhur po më lërë ta shpjegoj tash gjykatën sepse gjykata komunikon me gjykatën. Të lutem, më lërë ta shpjegoj siç di un. Po e shpjegova gabim, krejt përgjegjësit janë mia mua qytetarët më gjykojnë. Të shpjegoj se të flasësh çfarë deshe. Se edhe si deshe. Në fakt shumë nuk e ke lënë të flas, kështu që po që kur ka filluar emisioni, unë 30 sekonda në fillim edhe 30 hyrje nga 15 sekonda kam bërë. Edhe unë shof 27 minuta që kam bërë. Okay. Tani, pra, kemi të bëjmë. Zotria thotë që zëvëz këshiltari i një institucioni në Bashkimin Evropian ka thënë që nuk është e suksesshme. Ndërsa, kompetenti që është menaxhon politikat e Bashkimit Evropian, von der Leyen ka thënë që është një marrëveshje e suksesshme. Gjykata në 4 tetor e Bashkimit, gjykata në Bashkimin Evropian pas ka thënë që kjo marrëveshje nuk mund të japi siguri apo nuk ka për disa përcaktime ligjore të sakta, por këto vendime të gjykatave nuk kanë ndikuar në zhvillimin e marrëveshjes. Dhe sot kemi një marrëveshje që është zbatuar. Është fakt, pra është fakt, po. Po sigurisht që është fakt. Dhe kush është rreziku se zotëria unë sa kuptoj jeton në Itali, nëse nuk ka gjykata evropiane është marrëveshje normativën që ka të bëjë me vendet e sigurta apo jo, në të cilën përfshihet vetë marrëveshja në vetvete. Dhe për zotrin, gjykata evropiane nuk është e detyrueshme për politikën e Italisë dhe për qeverinë, por gjykata evropiane është e detyrueshme për sistemin juridik italian. Pra çdo thotë, çdo lloj gjykatësi si i Romës, i cili do marrë. Po nuk e kemi çështë gjyqësore, ne kemi çështë praktike, do vinë migrantët. Garasi po, së ngjinit do të marrë të detyrueshëm dhe interpretimin e gjykatës evropiane. Jori, nuk po kuptojmë Jori. Kështu që interpretimet dhe situata juridike në Itali. Do të thotë, paka shumë. Ju po thoni të njëjtën gjë, vetëm dikuj do përfitojnë azil apo nuk do përfitojnë azil ato që vinë në Shqipëri. Dhe ato që kapen në ujën ndërkombëtare dhe ato që arrin ta çajnë rrethimin atje dhe të futen brenda shtetit italian. Kjo nuk është çështja ime dhe nuk më intereson fare. Mua më intereson Shqipëria. Jo, ngriti diçka tjetër që Italia ka dhënë 28 ditë ko afat për të shqyrtuar kërkesat për azil. Dhe Albani ngriti një tjetër çështje. Çfarë do të ndodh me këta azil kërkues pas 28 ditësh, duke qenë se fluksi është shumë i madh dhe me siguri që nuk do të arrihet që shqyrtohet kërkesa për azil brenda 28 ditësh, është kjo Alban? Fiori ka dhe një problem tjetër. Problemi kryesor, pastaj, është çështja e riadhësimeve. Prandaj, zëdhënësi i Bashkimit Evropian ka thënë që ne... Pra, do të kërkohen shtigje të tjera për t'i shpëtuar kthimit në vendin e lindjes. Por është një nga shtigjet të tjera është arratisja nga kampi. O Fiori, Bashkimi Evropian prandaj po shqyrton normativën e riadhësimit të detyruar edhe për vendet të treta, në dallim me vendet e origjinës. Dhe pse kërkon një gjë të tillë? Sepse që të bësh riadhësimin në vendin e origjinës do thotë që Italia duhet të ketë marrëveshje me këtë vend për riadhësimin. Për shkak të historisë koloniale me Afrikën e Veriut, Italia nuk e ka me shumë vende marrëveshjen e riadhësimit. Prandaj, në momentin që do të merret ekspulsi dhe kemi raste që rreth vetëm 1% riadhëson aktualisht në Itali, pa llogaritur Shqipërinë. Pra, misioni më i vështirë i këtyre që do vinë në Shëngjin është se çfarë do bëhet me ta në momentin që do kenë të përcaktuar statusin e tyre si azilant të mohushëm ose të pranueshëm. Nëse e kanë pranueshëm hyn në Itali. Por nëse e kanë të mohushëm, çfarë do ndodh tani janë hedhur ide. Do të përdoret rruga detare se është pak e kushtueshme dhe presupozohet që portet e Nisës do të jenë Vlora dhe Durrësi. Por nuk është problemi nga është Nisa, problemi është nëse ti s'ke marrëveshje me vendin e origjinës, atë nuk mund ta detyrosh dhe nuk mund ta çosh kundër vullnetit të tij dhe kundër pranimit të shtetit në të cilin është larguar dhe ka kërkuar azil. Pra, është një marrëveshje e cila është shumë problematike. Ka problematike serioze në lidhje me drejtat e njeriut. Dhe nuk është ajo që nuk na intereson ne se çfarë bën Italia, a e marrë apo e marrë. Ne jemi një vend që kemi provuar vetë imigracionin. Ne jemi një vend që eksportojmë aktualisht azilant. Dhe nuk dhe ne duhet të jemi sensibël për ne ata janë njerëz, siç kemi kërkuar ne para 20 vitesh
me gomone, me anije, me rasin o trans, o si e të bëtmin i Itali, të njëtë njërë për kërkojnë dhe ato njërës të cilët largohen nga konflikte serioze sociale, nga problematika serioze etnike, raciale, edhe pse të orientimi seksual. Pra nuk mund themi ne që s'na duhet ne që çfarë ndodhi tani, por na duhet sepse ne jemi bërë pjesë në marrëveshje për cilën me një farë mënyrë përligjemi me finalitetin dhe si do shkojë kjo gjë. Tani të flas edhe unë të jap një koment lidhje me këtë temë se unë nuk arrita do ta jap një koment. Okej. Okay. Tani unë nuk po them që ne nuk e kemi problem se çfarë ndodh me Italinë, çfarë ndodh me të drejtat e njeriu dhe si trajtohen këto njerëz. Po ky është problem që më shumë e ka Italia dhe ajo do të merret dhe do ta trajtojë dhe do të japë zgjidhje ligjore kësaj këtij problemi. Unë e po e trajtoja çështjen konkret në një konvertim tjetër. Si u bë kjo marrëveshje, sa legjitime është kjo marrëveshje që vetë Albani e konfirmoi që është jashtë çdo lloj parashikimi ligjor dhe kushtetuta nuk e parashikon sepse ti i ke dhënë një territor në vend tjetër. Nuk kemi konflikt bash, prandaj po them unë, ishte keq kuptim sepse jemi me këtë tjetrin linjë. Po, unë doja ta trajtoja ndryshe, nuk doja ta, se ju, unë e kuptoj, ju njohjen juridike keni në bazat ligjore dhe kërkoni ta kanalizoni bisedën nga ana ligjore, ndërsa unë duhet ta kanalizoj bisedën nga ana e sigurisë, nga ana e Shqipërisë, a rrezikon Shqipëria të kthehet tashmë pas deklaratës së dieshme të vendit lajnë një vend ku të vinë me qindra mijëra emigrant çdo muaj, a ka mundësi, apo përgatitet Shqipëria që të bëjë me 10 kampe të tilla, sepse i vetmi vend që është afër Bashkimit Evropian dhe afër shteteve të cilat preken nga emigrimi, që është Italia, Franca, Spanja dhe Gjermania, por dhe Anglia se i ka kapacitetet për t'i transferuar në Shqipëri, jemi ne, nuk ka vend tjetër në Europë që mund ta bëjë këtë. A është kjo garanci i kryeministrit të Shqipërisë që nuk e bën këtë ndërhyrje edhe për kampet të tjera, sepse ne kemi parë se si ka deklaruar, pra ka deklaruar që nuk do të ketë marrëveshje me asnjë vend tjetër. Kush ka deklaruar? Kryeministri. Zoti Rama, pra po, kryeministri. Unë për veten bazuar mbi faktet dhe se si ka vepruar Zoti Rama, unë nuk i besoj asnjë fjalë, sepse Zoti Rama ka thënë Shqipëria nuk do të kthehet në një vend grumbullimi emigrantësh. Dhe kjo tha është taksative dhe s'ka asnjë lloj marrëveshje. Tani na doli Italia që ne pas kemi detyrime dhe ne kemi detyrime, po kemi mundësi tjera për t'ia kthyer dhe për t'ia shlyer detyrimin moral që kemi ndaj Italisë. Por ne detyrime kemi edhe ndaj Anglisë. Po ne detyrime kemi edhe ndaj Francës, po ne detyrime kemi edhe ndaj Spanjës, po detyrime të mëdha kemi ndaj Gjermanisë. Pra nëse ne do kthehemi duke fal territore për këto vende që kemi detyrime, ne marrim çadrat në krah dhe ikim sepse vendi jon nuk mjafton për ta shpërndar në vendet e Bashkimit Evropian. Nuk kemi territor 28.000 kilometra. Alban, Faik, mua më vjen shumë keq që nuk arritëm të diskutonim rreth diçka ta mbyll 5 minuta. Rreth ngjarjes së dieshme. Po. Faik, Shqipëria nuk i ka askujt detyrim dhe për më pak borx, por kemi dëshirë dhe interes për marrëdhënie të ngushta geostrategjike dhe miqësore. Po borx dhe detyrim nuk i kemi askujt, ndoshta mund të jetë kundërta. A mundet ne për interesa strategjike dhe bashkëpunim me vendet e tjera ta coptojmë Shqipërinë? A është kjo? Sepse një copë do ta coptojmë për Izraelin, siç tha Babamondi që do bëjmë shtetin e vëllezërve tan izraelit në shtetin Bektashi. Një copë do ja kemi dhënë Italisë, një copë do ja japim Anglisë, një copë do ja japim Gjermanisë, një copë Spanjës, një copë Francës. A është kjo mënyra më e mirë për ndërtuar marrëdhëniet e mira me vendet e Bashkimit Evropian apo më gjerë? Pra nuk është dhe këtë pyetje do ta zhvillojmë në takimin ton të ardhshëm. Vjen shumë keq që nuk arritëm të jepnim një koment për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian për grup kapitullin e parë, gjithashtu edhe aksionin opozitar. Nuk na premton koha. Me sa duket na përfshiu çështja e marrëveshjes Rama Meloni, do të kemi raste të tjera për të diskutuar sërish bashkë. Faleminderit shumë për opinionet që ndatë me ne, ditë të mbarë. Publicitet.